Skype me zotin Gensburimi për të analizuar ngjarjen e ditës, informacionin e ditës së sot me ato akuzat e shumta dhe reagimet e shumta në lidhje me një ngjarje që një nga zyrtarët më të lartë të FBI-së është vendosur sot në dy akuza, më sakt mbrëmjen e djeshme. Pikë së pari do përshëndetem me zotin Burimi, zotin Burimi, përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje. Kënaqësi gjithmonë për të folur me ju sigurisht për çështje të rëndësishme si kjo e sotmja. McGonigal është personazhi ose një nga zyrtarët më të lartë të FBI-së, i cili mbrëmjen e djeshme është vendosur në dy akuza, udhëtimet me shpenzime të paguara në Shqipëri të padeklaruara këto. Dhe po ashtu, marrjen e një shume prej 225.000 dollar nga një shqiptar amerikan në vendin ton, po ashtu lidhjet të ngushta me oligarkët rus. Pikë së pari, keni një koment për gjithë ngjarje? Ta analizuar më tej me detaje. Koment i parë që kam është që është diçka rrethpar trondice për SBA-t, sepse sa që ka një skandal që implikon shërbimet sekrete amerikane, qoftë FBI, qoftë CIA, është diçka shqetësuese, për më tepër që ky ish agent McGonigal punonte për FBI, por në shërbimin e kundra spionajit, në cibernetik, që do thot që punon të pashtu dhe me CIA-n, pra ishte në dini të shumë shumë gjëra, dhe kjo është fika që ka në ashtë amerikanët, a ishte për shumë, a i heton të pikrish për Kinën, dhe për Rusin, dhe si pas shqipët amerikanët, në Kinë, shumë spion kinez që punonin për Amerikën, u zbulua nga Kina, me kohë që këtë McGonigal ishte në dini të metodave të rekrutimit, pra kjo është një frikë e madhe në SBA. Dhe problemi është se kjo tani e ka lënë sferën e thuash të botës politike dhe ka rënë në dorën e drejtisë amerikane, e cila nuk fal sepse okay, dihet që shumë ish funksionar kur dalin në pension bëjnë alizverishe, bëjnë pazare, bëjnë biznes. Rastin në të fundit keni për shembull në Shqipëri, ju kujtohet ish generali Wesley Clark. Do në është ditur kjo një jetë kjo, po që kuarin në moment e pasaj që mund të vërë në rezik, në cënim, atë figurin e vetë që bave, gjirat janë më pak, si të kuash, karnavaleske dhe drejtësia dhe pronë. Në këtë stat e imi sot, do të ditur që gjykimi do së dojtë të mërkurëm, ta nëmë. Dhe tani dipë kërë anë shqiptare, problemi se i dirama sot luan, paguan sot si të kuash atë për hapin e ti si të kuash, në shumë sfera në kompare. Dhe për mua është një munges eksperiencë, është që i vogër, është vëndi i vogër i dirama. Kur shpraj po ka i shumë, dhe të koptoj këtë një ditë. Ata që e mbërë një ashtë mund të bje në vetë. Si që ndodhë sot me këtë McGonigal, që bje i vetë i ashtë me rrë ramë në vetë, si që mundodhë nese me të uqine e Trumpit. Si do të marrë i ramën me vetë? Se tani, dim që është takuar shpesh me kryeministrin. Ju thoni që ky ka rënë në duart e drejtësisë amerikane, që nuk të falë për irë zvërtetës. Tani, duhet të nisë edhe një hetim për kryeministrin Rama? Kjo është do me thënja? Po, jë dy gjëra. Në SBA, qarë rizikon Edi Rama? Rizikon atë që për cilën u vu, si të kuash në nëmë grata Sali Berisha, të vëzë Sali Berisha në grata, si pas ideologjis ose praktikës sërre të Bidenit, që thot që nuk dërëdoj më korupcionin, apo jo, sepse kjo korupcionin dëmëton vetë intereset shëbave. Këshu u në nëmë grata Rama, falë, Basha, Berisha, falë. Sot, nëse kjo provohet, do të sot që Edi Rama ka komprometuar, ka korruptuar funksionar, apo ish funksionar të lartë Amerikanë. Kjo rrezikon atë Edi Rama në SBA të paktën nga ana se thuash penale, nga ana financiare, pa folur pastaj problemet që janë shumë të mëdha të inteligjencës me të huajt, me rusët, për cilat mund të akuzohet drejt për drejt McGonigal. Në Shqipëri, që rrezikon Rama? Po në Shqipëri, problemi është se një taj gjithë gjithë se akuzohet të SBA për korruptim të një funksionari Amerikan, dhe në Shqipëri këtë para nënkëdhe, në Shqipëri, që se ka të këtë 225.000 euro, për nësë bëndëm shumë drejtë, për doja këtë minimumi një situash një komisionit timor. Kur shofë sot që Zoti Dumani ka ko, se jo, prec familje viktimave të insinjenarit, të mërknikën, dhe gjajnë një nga të... Po, ka patë një takim, po ashtu,
Mos, mos të filloj të interesohet, apo të thrasit, o të filloj, është çështja e ditës sot. Ndoshta i duhet dita e sotme për të nisur një lloj shqyrtimi të çështjes, pra i duhet pak kohë dhe ndoshta në ditët në vijim mund të shohim një reagim të tij. Duhet të zbëndë spaku të veproj, edhe pa patur akoma, shtesh një akuzë, sepse edhe me ishte një jenarin, një akuzësh, apo jo, ose edhe me Florinin t'i akuzojnë ta, akuzësh. Me Ramës sot të del në shtypin amerikan, të del edhe nga lecia amerikane, që është kapur ky agent, duke ju dhënë para, 225.000 euro plus 30.000 euro në një parking të atyre, nga personazhi A, të cilin Sali Berisha e quan me emrin Agron Neza. Ish punoj njësi inteligencës shqiptare, të pak të në kështu thuet se është këj personazh. Kjo është një fakt i ditur. Në këtë rast, drejtësia shqiptare, kjo se shkollat, nga ka ndalë të 225.000 euro, ka ndalë nga gjepat e taksa fakultet shqiptare, ka ndalë nga gjepat e biznesën dhe tje mërë dhe Ramës, nuk është dhe njëherë e ka të kaluar e di Ramë kjo. Dhe po më reziku ti kërësor nuk vjen vetë nga drejtësia shqiptare, po reziku ti kërësor nuk i vjen dhe vetë nga shtyke amerikanë, sepse sot e mriti është akuar në gjitha medjet kur sot kylajmë, nuk është lajmë i vogël, dhe njëherë me Gonigal është një bombë, sepse edhe njëherë a i mban të lidhje, a i ka enketuar në Rusin, Bikinën, dhe sot jemi një luftë të nxehtë me Rusin. Këtu desha të ndalem, tek marrëdhëniet e ti me Rusin, pastaj çfarë na bën kjo të mendojmë, se kemi një kryeministër që ka një marrëdhënie shumë të ngushtë me një ish zyrtar të FBI-s, i cili ka lidhje të ngushta me Rusin, dhe kjo na bën të mendojmë se lidhjet janë po ashtu të kryeministrit me Rusin, apo janë hamendësime këto? Gjithçka do të shkojë si do të orientohet hetimi dhe gjykimi në SBA. Sot për sot, asgjë nuk nga juria amerikane, asgjë nuk anashkalohet. Do të thonë, sot për sot, me Gonigal rrezikon 20 vite burg. Do të thotë që për inteligjencë me të huajt, me fuqitë e huaja. Kurse vetëm për paratë që ka marrë, ai rrezikon 50 burg, që është shumë 50 burg, por rrezikon dënim maksimal 20 burg. Pse, sepse ishte një person që i besua shumë gjëra, i besua anketa e Wikileaksit. Ka? Ishte person i cili ishte ai që shkatroi, ishte këshilltarin për sigurinë të Clintonit, që quhet Sandy Berger, dhe ishte po ashtu dhe këshilltar i Hillary Clinton, është me Gonigal që e shkatroi, do të thonë, si thua, e majta sot në fuqinë e SBA, ka një dhëm kundër tij. Po ashtu, ky bën gafën, që aty bëj lidhja, sepse kur fillua të hitohesh në SBA për financimin rus të fushatës të Trumpit, si u bëj lidhja. Trumpi ka patur sa kohë si drejtor të fushatës, një të quajtur Paul, nëse të bëjmë Paul Manafort. Paul Manafort ishte i lidhur shumë me të famshmin Deripaska, me këtë oligarkun rus, që ka dhe vila në SBA, miliarder, dhe Deripaska paguante Manafortin. Deripaska paguante Manafortin për këshilla, do, gjithë mësë këshiltar, për Manafortin ishë njëkosisht edhe këshiltar i Trumpit, edhe këshiltar i shokut, i mikut të Putinit. Dhe prandaj, në këtë mes, arin Mirkryen, më thonjë za Merkel, Gonigal, që dhe këtë po ashtu paguhet nga Deripaska në përmjet një përkthyesi rus në SBA, sepse pasaj hym në si të kuash në gjera shumë teknike, do më dhe FBI i fillon dhe kërkon lidhje të qëne këta njës që gjedin gjithë bashkë, qëra bëkuj Mark Gonigal është thjesht që është e parash, apo është diçka më e thellë, a ka e dhënë rusë e gjera më të thella. Zoti Burim, po. Kemi të bëjmë thjesht në një lloj, kemi parë dhe filma shpesh amerikan. Ka një edhe në Shqipëri edhe kudo në botë. Ke qenë polic, si në polic, po gjithmonë ke miq që ka rritur ke policia për të hequr në gjob. Kjo ka ndodhur me këtë. Pas 2018-s, kjo ka vazhduar për shkak të marrë para, bile emri më i përkollur që një që thuhet nga gjithta, që është vendora e zeze dhe gjithë dyre gjërave, quhet një Walter Soriano. Walter Soriano është një çifut i saluar në Britaninë e Madhe, që janë shoqëri të tilla, zhbëjnë shoqëri që punojnë me shërbime sekrete, dhe që u vinë në ndihmë të miliarderëve në botë, familjet mëdha, që ku kanë probleme me drejtësinë,
ta ndërhyjnë me lobinje dhe që heqin këto probleme. Këtë bënë edhe ky Gonikal, nuk është pension, i ri është, ka dalë në pension 50 vjeç, dhe pse jo, thotë dhe po ndihmoj. Dhe do kishte dalë kjo gjë më madhe, për mendimin tim sot, nëse nuk kishim hyrë në luftën e Rusisë. Për SBA tani thotë ka qenë ti FBI, ti në një funksion kaq të lartë kundër spionazhit të FBI-t, ke shkuar dhe ke ndihmuar, qoftë përpara një nga 18 miliardër oligark rus për të hequr nga lista e zezë. Edhe në këtë deri në Rama sot, që Rama sot nuk mund të shpëtojë dhe ai po ashtu një lloj si thua sh interesimi të madh të shtypit amerikan. Dakor, po. Pra gjë e mirë sepse në këtë moment po vjen në Shqipëri një ambasador i mirë amerikan, ikën në zonja Juikin. I ju që mund vi fare mund ta shasi Ramën. Do të më lejosh të lexoj pak reagimin e kryeministrit vetëm disa minuta më parë, nuk e di nëse e ke ndjekur ose jo, për ta interpretuar gjithashtu, sepse ka patur një reagim në rrjetin social në Twitter. Jam mësuar, po së fundmi kam vendosur të mos merrem më me nxjerrjen e çdo guri që hidhet për ditë në lum nga protagonistët e sojshëm të këtij Big Brotheri pa mbarim, ka theksuar kryeministri. Me pak fjalë dhe akoma më shumë punë dhe kontakte me njerëzit që kanë punë për të bërë apo punë për të zgjidhur. Duhen kuptuar edhe ata që s'din bëjnë asgjë tjetër ashtu siç duhen kuptuar edhe ata që s'duan të besojnë asgjë tjetër. Përveç asaj që duan me do e mos të besojnë, ka përmbyllur mesazhin kryeministri pak minuta më parë. I qet duket. I qet, jo, i qet, atë nuk e zë gjumin. Atë ka kohë që nuk e zë gjumin. Atë ka kohë që nuk e zë gjumin. Dhe unë, personalisht, unë po e vija re, në disa misione i ka përkë juve, po e vija re një lojë ftohit amerikanë me të. Po e vija një re dhe thoi e pse bëjnë amerikanë, nuk e dija kishe. Do se vija ka folu për të qështë i para 3-4 muaj, që nuk e vush më mundim. Këtë është Amerikanë, pra të këtë muesh, po mendoja se Amerikanët po fillonin ta kishin një natë Ramën për arsye të amnistisë fiskale. Po paska që shumë e thellë. Dhe sot, problemi është se nga në Amerikanë keni sot dy pedale. Keni pedale në drejtësisë, që ka shumë lojtë drejtësia Amerikanë, nuk është spaku. Po keni dhe pedale real politike, që Amerikanët pashëm nuk duan të destabilizojnë Shqipërinë dhe nuk duan asnjë mënyrë që Berisha të vinë fuqi në Shqipëri. Të kjo administratë nuk e do. Pra, Amerikanët nuk duan që tiki, se Ramën të bjerë, tiki Ramën të kryet një vakum. Po kërë vakumi, kush e marrë i vendetin në Shqipëri? Pra, dhe preventimi tim është dhe linja e këti kundra zjarët e dytë, hapja e një sinjanarit. Të nëve, që s'kisha asë një kuptim, nuk do të them që është e pavlerë, nuk do të them që ato viktima mos të shikojë deri në fund ç'të përndodhi. Po ka nisur në një kohë kur kjo çështje s'duhet të niste, sepse vëmendja duhet ishte përqendruar dhe duhet përqendrohet te kjo çështje, po thoni ju. Eksakt, në këtë çështje ose i kanë nxjerr e drama, prisjenaj, po i vjen pak, ose mund të jenë vetë amerikanët, pse radhë amerikanët, jo drejtësia, por departamenti i shtetit. Për të, në qoftë të se bje Rama, po bje Rama, bje dhe Berisha, se s'mu të për Rama është sigur që populli Berisha e merë në Shqipëri pushetit, për Rama e morje. Zoti Burimi, ju thatë që kryeministri Rama rezikon që të marrë edhe aji po ashtu statusin nëse gjithë kjo çështje vërtetohet edhe aji po ashtu implikuar si non grata, ashtu si kundër Zoti Berisha, e mban mbi shpinë këtë status. Nga ana tjetër, cilat mund të jenë akuzat e drejtë për drejta që mund të rëndojnë mbi kryeministrin? Përveç të statusit. Po, në Shqipëri, po, edhe nga Amerika. Nga Amerika dhe njërë, për mua Amerikanët du të shpallin, me kaj se ka dalë sot, Dashi, departamenti i shtetit, du të shpallin Edi Rama, në ngrata. Përse pa asë edhe një, si të uash, pa asë edhe një provë kundra Berishës, thjesht duke thënë në këtot, që është ta sekoj Blinken, e shpallin në ngrata, mi badhën, që alegohen shtype dhe nga shëkjata, e këtot. Në jetë të të bazën që lëtëjnë në shtypë, shtypin Amerikanë, i bje se Edi Rama ka korruptuar, ose është për të ikut të korruptoj, një funksionar Amerikanë. Në fjesht në kaqë, a i metodët të pakë një nëngrata. Në kjo situatë të vetë. Në Shqipë që rezikone? Në Shqipë rezikone të gjërë. Rezikone pa dhe njëherë para të ka gjithë, në janë para nga budjetit, dhe dhe të rezikon një proces që se kemi drejtësi normale, të një gjashëm, me atë që ta me Nixoni në SBA, të një Watergate. Dhe pëse se kemi të rakomë të i tani, pëse u desh e diramës të përdor me Gonikal. E përdori me Gonikal, në mënyrë që aji me të tjerë persona në SBA,
të hajtonin mbi ata që kishin si thuash bërë biznes me Lulzim Bashën, ai kujtohet, për ato fotografinë, pa të shumë që paguaj 600.000 euro i kujtohet në SBA nga Rusët. Kuptohet? Po. Ai që ka boksuar Edi Rama, pikërisht ai çu mbrohet ai me amerikanët, çu do mbrohet ai, do të thotë amerikanët, un pikërisht, nëse bëra atë gjë, e bëra pikërisht sepse jam crown tuaj të Amerikës, të tetë amerikane, dhe unë nga ime të bëja një lloj ankete detektive për të parë nëse ka qenë rus mbrapa apo dosa apo jo. Çu do mbrohet ai? Ka kasë nga politika? Por ama, kjo është një Watergate. Kush të lejon ty, kryeministër i Shqipërisë, ti si as çbim sekret, ti nuk je as organ gjyqësor, të bësh ti në mënyrë private anketë mbi partinë liberale, quhet Watergate. Watergate. Po, shumë akuza ka patur, sepse ka patur lidhje me SBA-n për të goditur opozitën. Të paktën kështu kemi dëgjuar në daljet. Shumë akuza janë hedhur edhe nga partitë opozitare në daljet publike për media ditën e sotme se lidhjet e ngushta të kryeministrit me SBA-n kanë qenë kundra opozitës, pra është lobuar fort kundra opozitës shqiptare. Po, është lobuar fort, por Rama nuk e kuptonte dhe ka qenë shumë naiv. Sepse mendonte që edhe po kafon SBA, edhe po mzvuan. Kush është ai politikisht do më kritikoj mua që kam dhënë një detyrim deviaj për të parë nëse një parti politike shqiptare është ka bërë biznes me rusët apo jo. Atë që kuptoi ai është ky të cilit ky u detua ka hyrë shumë thellë si thua në vetvete në Baltë. A do të trajë gjithë me vetë? Pusë Ramën. Do Ramën në SBA për, jo për Rusin, sepse s'mund të një shtet SBA s'mund të dënojë një kryeminist sepse ka lidhje me Rusin. Kjo shumë edhe në botë janë SBA s'mund të dënojnë sot Afrikën e Jugut, që i pritet dje Lavrovin apo jo. Nuk i sot kjo. Por SBA ka të drejtë të ta bëjë nongrata dhe ta gjykojnë Edi Ramën për tentativë korrupsioni të një funksionari apo të një ish funksionar amerikan. Kjo e kanë komplet të drejtë. Dhe po se votë Mohamisin. Kjo është drejtësia. Por, ama dhe njëherë, ekzekutivi amerikan, sot, që se shanë ke drejtësin, po ke drejtërejtat, që janë gjepolitike. Gjepolitikisht, sot amerikanëve nuk ku intereson të bje ka i shpetë Rama, sepse por Rama sot në Shqipëri, krijo dhe një vakum në Shqipëri, një vakum. Pra da i ta do një sa më shpetë të televizin Berishën, të vërinë në fuqi në PD Bashën ose Alibej, në mënyrë që vërën gjënë zjetë parakoshme, vinë Alibej dhe me Alibej nuk ishin këta probleme pasaj dosis, nuk ka me dosis, nuk ka korupcion. Po kjo plan po ngjesh në duar se thuash amerikanëve, jo drejtësisë, po amerikanëve ekzekutiv, pra departament qirit. Si që në mësurë gjithmonë, po të ndodhë. Dekord, dhe pyetja e fundit, se s'kemi shumë minuta në dispozicion, pavarësisht se do kisha shumë dëshirë të vazhdonim të bisedë. Beson se do të nisë një hetim nga SPAK, institucioni më i rëndësishëm tani më ku sytë dhe veshët e shqiptarëve janë atje? Po, dhe pos nuk e nisi SPAK, ku sot ratë, kjo se di opozita, dhe besoj se po di, po luan të luaj bukur, po të ta shkatroj Ramën nga ana e komunikacionit. Ta shkatroj, ka një, sot opozita ka një bulevar për para, për ta marrë Ramën për para, për trahti, për korupcion, sa i vetë, talesh me rublat. Rublat sot, po i kthejnë Ramës në fytyrë si bumerangë. Dhe me këtë, opozita ka një bulevar opozita. I do të dojë vetë spakun të hapi, se në smutërish, është afera ditës, është një aferë që te kalonin të datorë, që te kalonin gjithë shka, që te kalonin ato paratin gjithë në kajo e kabinetit, pra taj sot opozitë do tjetë më shumë se kur e bashkuar, që ka qështë që shkodit e këtë pëmos habitin përshtu, që dhe Rama me spakun do vazhdoj të ngacmoj ke dosja 21 e të dosja e arit në përshtatën, pikërish për të bërë një loj diversionu. Tani për të ngacmuar, shkurtimisht, ju keni thënë që protestat tuk janë mënyra e duhur ose e vetme mënyrë për të rëzuar një qeveri. Tani për thoni se ka një bulevard për para, është kjo mënyra e duhur për pahetimin institucioneve? Komunikimi, dhe me të në komunikimi që është, kërko është hapa shpikërisht një komision e timor. A, ndjes, kuptova se mos ishte në... Jo, bulevard për timin ka një hapsirë. Në sensin e protesteve, okej. Për dhe njëherë, për të shkuar për të akuar me diplomat, me të gjithë, sot opozita për të mundi bëjë një lobby të i jarë për të konshën, kundra e Ramës, është një tur. E, kuptuam. Zotë Burimi, faleminderit shumë për këtë bisedë. Faleminderit. Kemi ardhur në fund të rubrikës opinion edhe për ditën e sotme. Vjen të qëndroni me News 24, vjen Sport News.